Përfaqësuesit e opozitës si në Zhupa dhe Belin Këlliçi tentuan që të futeshin në landfillin e Sharrës, por u ndaluan nga punonjësit e sigurisë së kompanisë. Ata pretendojnë se punonjësit e kompanisë janë sjellë në mënyrë agresore edhe brenda landfillit. Mos tatë ka vdek Ardit Gjoklajn këtu, ti s'ke turp që janë bro, hajde i kanë. Turp. Nuk ka bërë kurva ki një djalë i ri të bëj këtë që ke bëu ti sot. Që ne kemi kryqëm pikë të gjeshit dhe ti ndjerë njërë gjithu me detërim. Ike nga të gjithu me detërim. Dhe ke ti ndjerë njërë gjithu me detërim. Që t'i thërë, që t'i thërë. Njërë ka edhe mas në të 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 Por në fakt video e dërguar nga zyra e shtypit të PD-s është censuruar, pasi jo vetëm që ata nuk u penguan, por u ftuan të futen brenda landfillit për të parë investimin modern. Jeni të mirëpritur të vini brenda të shihni gjithë investimin që është bërë. Ju lutem, para se të flisni për çfarë keni ardhur, hajdeni shihni brenda investimin. Tekstet e përgatitura nuk janë të vërteta ashtu siç po i paraqisni, po hajdeni brenda të shihni çfarë po ndodh në të vërtetë. Belin Këlliçi dhe Ina Zhupa kishin fshirë gjithashtu momentin kur punonjësit u kujtuan atyre se në kohën që impianti menaxhoi nga kunati Lulzim Bashës, ata paguheshin 30 lekë. Kujtojmë se në kohën që Lulzim Basha ishte kryebashkiak i Tiranës, ai kontraktoi pikërisht një kompani që kishte lidhje me kunatin e tij Erioni Sufin për përpunimin dhe riciklimin e mbetjeve, duke krijuar një monopol në Sharr. Kemi ardhur këtu në drejtorinë e policisë së Tiranës bashkë me Ina Zhupën, zëdhënësen e Partisë Demokratike, për të bërë një denoncim, një kallëzim në bazë nenit 281 të kodit procedurës penale envijim. Për shantazhim dhe kërcënim në ushtrimin e detyrës sonë për një denoncim në mbrojtjet interesit publik. Ne denoncuam pikërisht agresionin që ju vut në djeni që ka ndodhur mëngjesin e sotëm për para landfillit të Sharrës. Ne transmituam dhe kemi marrë përsi për të transmitojmë fakte, pamje dhe ngjarje reale që lidhen me landfillin e Sharrës dhe me inqeneratorin e Tiranës. Në skenimi i sotëm me agresion ndaj opozitës ishte i drejtuar nga Edi Rama dhe Erion Velia. Rama dhe Velia i mundohen me çdo kusht të fshihet e vërteta e ndaj qytetarëve të Tiranës për të kuptuar se kush janë pronarët e këtyre inqeneratorëve.